Tek sa ora shënonte të 15.7 minuta, të djelen e 8 gushtit siguria para burgimit të 313-ës të të përbalde me një tentativa ratisje. I pa isur me litar të sajuar nga një qarqaf 17 metra, doreza dhe një gandjë, i pari që qa u rëthimin ishte Fatmir Pietri, i dënuar si babajgjushi grabitës me 3 dekada burg. Janë këto pamit e siguruara nga report televizion, ku Pietri në disa sekonda zbret nga taraca aerimit, ku po qëndron të marë bërqekajnë dhe njës të vrapoj të këshkallat administratës që të qojnë në portën kryesore të burgut. Pak qas të pas ti me të njëtën skem shkone edhe Arbor Qekaj i dënuar me 14 vite burg për trafikur e 630 kg kokaina. Të kësa pjetri vazhdojnë planin e ti të arratisjes sa i përbalat me stafin e sigurisë së burgut dhe refuzon urdrin për të ndaluar duke i goditur me ganxën që ka në dorë. Edhe pse ishte pjesë e planit të arratisjes, lullzim që pele një tjetër i burgosur Nuk është në këto pamjet pasi u përdor si karem për të qërintuar stafin e siguris. A i preu damarët duke dhënë alarmin se i rezikoj jeta dhe stafi i burgut po kujdesit për të adërguar në spital me policë dhe ambulancë. Një taktik kjo për të dopsuar forcat e siguris të këtë 313-ta. Ky plan dështoj dhe pas arrestimit që pele që i ka je pjetri u riburgosën në kusht e izolimi me vendim gjukate. Aktualisht, jetimet nga tyri janë të hapura dhe veç izolimit të tretë dënuarve, janë pezulluar 6 gardian, nga e të cilëve ka një suretimi, si dhe bashkëpuntorve të cilë do të pristin jashtë për të marrë me makin dy të dënuarit.